Edhe amerikanin, as nuk e kom njoft atane, e ka thonë se këta është çifti këti, e bën sjell atje në ka Gilani, ku është shkurt e sapi, ka ardhë, tha, kom problem, ju kish pas kuqit njëna kom krejt. Që kush e ka pru, nuk e një atë për individ që e ka pru, a kupton ajo? Po ka ardhë me individ që tash me çiftin e këtina, ka ardhë të une. Ku ardhë, as nuk kom di që amerikan, nëse gjuhën angleze folke. Ky tha është lezë, tha punon, tha, më ne, tha, unë punoj, tha, te këta, po, jam, tha, përkthyes i këtij, tha, vun, tha, pi termin fiskale. Milione i thash edhe tjetër. Tha, shërë në ndihëm kreno që e kemi spitalin amerikan këtu une. Edhe duhet më konë falenderoj, jo unë si individ, po këtë Kosova, se mjekësi më të fortë si amerikanëve, unë besoj që nuk ka tjetër. Thash po, tjetër, thash, pse s'kanë morë në dorë, tha. Ata, tha, po më thojnë, tha, më morë në dorë, po po dojnë më aperu. E kum një, tha, që ti që bën shërimin, bën tërjeke pa operacion. Thash, në dhash Zoti, unë e kom më bën tërjeke, kom me t'i qitur në vend, edhe s'ki më pas punë as me kirurg, as me ortoped, as me kërkon, unë e këtë punë e bëj edhe pa kokë problemit. Po në vend gjashtë, kam konë edhe ky kolega që thonë, e kom ule, kom bë masazh, a kupton e? E kom bë masazh, e kom ly me atë gjellin, po thot tha, në gjuhën e vet, ka fillu tha me ftof. Thash, mas një ndërkohë ka lëdëm shabanin diçka tjetër. Tash tha, filloj tha më nxeh shumë më të madhe. A po kupton? Filloj më nxeh tha. Qu. E kom shtu batanin, që batanin, ko i shtova, trak. E kom ulet individin të kom, vetë kom hinë intervenim. Edhe, ja kom qitë në në vend, ku, qu e, më ka përqaf, tha, Zotit shpërblef, tha se që kjo është shem. Bash që ty ku kum pas dhimtën që aty e hetova, tha tamon, që aty tha më dojsh, tha pak, tha, hec tash të poshtë, e shtina shkallëve me icë, të poshtë e përpjetë. Po ma bënë e mu kështu, jo më tha shumë mirë. A je mirë? Jo mirë, tha, po shumë mirë, tha jam. Tjetër tha, du me ta dhonë, tha një dhuratë. Tha, shkon është Amerikan, pe Amerikanëve nuk marrë dhuratë. Tha, pse? Thash, na jemi krenarë për shtetin amerikan, e për çdo amerikani këto. Thash, po për çdo amerikani jam gjendë me dhonë të dy veshkët me aptu shpirtin. Thash, po na ndihem krenar që ju kemi juve këtu ne. Thash, se Zoti e ju na keni kthy në Kosovë, se na kurrë s'keni s'u shumë kthy në shtetin në Kosovë këto, po ju sebeptar, forca juve e NATO-s, edhe sot na jemi këtu së bashku me ju. Tha, du me ta dhonë, tha një bakshish. Thash, ani faleminderit, shope do më. Ai kolega më mu të najta i shkojnë kërë të vetin, se ty bënja kom në menë çfarë kere ka pas aty. Ku duhet më punin një shkrep Zippo. Thash ati, thash, po nuk e pi, do në hish, u fani faleminderit, që ka bo në imin e vetë. Thash, mi thonë, sa kushton ajo, thash, një mos po preket atë ditë, se mu nuk e pi donin. Tha që sa ku ka orë, tha atje, tha, që punon bashkë, tha, e lërë, tha, ma ka dhonë mu, tha, ku ta dha ty këtë shkreps. Unë edhe për i thamë, tha, që a dishko, që i ma akli, thash, për të jep, shkrepsën se unë nuk e edhe e dojnë. Jo, tha, se nuk ka qef, tha, ka qef bakshishin me mojt për veti. Të më në ku e mora atë bakshish, ku e këshyri atë shkrep Zippo, shkrepës e mija, edhe sot e ruj për qyshmon për Tjetë ati individi që më ka thonë, nuk jap kërkuj me më thonë edhe 100.000 euro, nuk jap kuj ato, e boj për bakshish drejt që më ka thonë. Po, mas vdekjes time, më ka thonë me ta shegu djali, kuj me s'mja thonë këtë shkreps.